Sot në kryeqytet u inauguruan ambientet të reja të pallatit të sporteve të lojrave me dorë, Faria Hoti. Kryebashkiaku Erjon Veliaj u shpreh se për Tiranën kjo është një ëndër e kthyer në realitet. A është vërtet ky transformim, a është vërtet ky investim kaq cilësor që klubin më prestigjioz të Republikës Shqipërisë më në funde e ka bërë me një shtëpi që është po aq e denjë sa rreshti i kupave dhe i medaljeve. Më në fund mund të themi që po, edhe unë besoj që fryma e këtij klubi, e këtyre skuadrave është që ne jemi inkurajues, ne jemi mbështetës, ne jemi motivues, ne i themi njëri tjetrit faleminderit, ne i themi njëri tjetrit jam krenar për ty. Kryebashkiaku dha edhe një tjetër lajm sa i përket sportit të notit. Në janar klubi i Tiranës do të marrë dhe pishinat tek liçeni pas 20 viteve që kanë qenë në administrim privat. Do të rikthehen klubit që më në fund jo vetëm klubi ynë i notit i Tiranës, po gjithë federata shqiptare e notit, dhe jam i sigur që Fideli e aprovon me kënaqësi, do të ketë më në fund pishinat e veta olimpike, që ashtu si që kishim disa ditë lavdishme, kohët lavdishme, ku noti shqiptar merte medali dhe shkonte na përfaqësonte, do të kemi mundësi të rikthejmë atë kohë. A ishte gjithashtu se për herë të parë Tirana do të ketë edhe sportin e padelit. Për të gjithë ata që veshin uniformën bardhë dhe blu të Sport Klub Tiranës, Velia i shprehu mirënjohjen.